Të dhurosh gjak është dhurata më e çmuar për fëmijët talasemik në këtë prag fundviti. Një dhuratë të tillë u kanë bërë fëmijëve të Tiranës dhe Lushnjës, punonësit e Fondit të Sigurimit të Detyrueshëm të Kujdesit Shëndetësor. Në ambientet e FSDKSH-s, punonësit së bashku me drejtorin e përgjithshëm të fondit dhuruan gjak duke ju përgjigjur edhe kërkesës së shoqatës së talasemikëve, pasi nevojat për gjak në këtë periudhë janë edhe më të larta. Po në kuadër të festave, një ditë më parë, një përfaqësi e fondit gëzoi fëmijët talasemik të zonës së Lushnjës me dhurata të veçanta. Së kaq, drejtori i fondit Astrid Beci ka risjellë në vëmendje një nga vendimet e fondit për rimbursimin 100% të barnave të shtrenjta për fëmijët talasemik në zonën Fier Lushnja. Ne sot me krenari mund themi që arrim të rimbursojmë të gjithë këto kategori pacientësh në nevojë me deri në 250.000 lekë të reja për pacient për të gjitha ilaçet dhe nevojat e tyre shëndetësore. Një tjetër lajm i mirë është se barnat e shtrenjta për fëmijët talasemik që rimbursohen 100% nga Fondi i Sigurimit të Detyrueshëm të Kujdesit Shëndetësor, pacientët tashmë i marrin më pranë vendbanimeve të tyre. Në total janë rreth 230 pacient talasemik që rimbursohen 100%, vetëm për një pacient kosto mujore e mjekimit është rreth 250.000 lekë të reja.